Kjo është një metodë për të rritur testimet dhe për të patur situatën kontrol sa më shpejt. Masa është e vonuar, por të paktën nga informacioni që kam unë, sepse këto testime duhen prokuruar nga sistemi publik. Informacioni që kam unë, datën 6 nëntor, Institutet Shtetit Publik ka mbyllur tenderin për PCR-in real time normal, siç po bën deri tani, për bler tampone dhe kite për PCR normal. Nuk ka bërë akoma tender për bler kite të shpejta. E para. Dhe dyta, nga distributori që po e fut, leja për të dhënë testime të shpejta është vetëm për përdorim spitalor. Pra jo për përdorim në sektorin publik apo privat, në institucionet shëndetësore që të cilët mund ta bëjnë, sepse është testimi i shpejtë është domethënë merr tampone, futet aty të brenda dhe brenda për çerekoj zgjidhet ta merr përgjigjen. Bota po e përdor, Maqedonia që kemi në fshi, ka marrë me qindra mijëra testime të tilla për të parë situatën kontroll. Qose këto do blieshin nga shteti, do i shpërndaheshin mjeku familjes apo laborantëve që janë aty në qendra shëndetësore, ato mund ta bënin shpejt dhe njerëzit do merrin përgjigje nëse janë pozitiv apo negativ.